para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Leonard Ademaj, vëllai I Liridona Ademajt, e cila u vrat ditë më parë ka njoftuar se janë drejtuar prokurorisë për një takim urgjent që të informohen rreth rastit të motrës së tij. Në një reagim në Facebook, ai ka thënë se janë të shqetësuar që deri më tani prokuroria nuk ka kontaktuar me ta. Ne ende zyrtarisht nuk kemi informuar se kush është prokurori I rastit dhe informacionet e vetme I kemi nga raportimet në media, ka shkruar ai duke vijuar. Ju njoftojmë se sapo jemi drejtuar prokurorisë për një takim urgjent që të informohemi rreth rastit të vrasjes së më të dashurës tonë, Liridona Ademaj. Ne jemi thellësisht falendëruar për punën e bërë deri më tani nga policia dhe prokuroria. Mirëpo jemi të shqetësuar që deri më tani prokuroria nuk ka kontaktuar fare me neve. Ne ende zyrtarisht nuk kemi informuar se kush është prokurori I rastit dhe informacionet e vetme I kemi nga raportimet në media. Ne duam të sqarojmë që nuk kërkojmë qasjen informacione konfidenciale. Mirë përkërkojmë që si familjarë të jemi të informuar e drejt kjo e garantuar ligjërisht, shkruan ai.